Vizitën e sekretarit Amerikan të shtetit Blinken, diplomati dhe ish ambasadori pari Shqipëris në Shëbëa pas nërimit të sistemeve Roland Bima, e ka cilësuar mjaftë rëndësishëm, si në aspektin geopolitik dhe integrimin e vendit, por edhe ato ekonomik. Iftua në skantë të Bimo ka thënë se diplomacia ekonomike kërkom bashkërendim të punës mes institucioneve dhe se Shqipëria duhet të sfidoj tregun me cilësi. Kjo është parë si pasti edhe me eksportin e bimve medicinale, ku shere Medin Albania, zëtoron të tregun Amerikan. Bimo ka vlerësuar për mirësimin e klimës e biznesit në Shqipëri, e cila ka bërë që të rriten investimet e huaja. ja. Êshtë vërtet shumë e vështirë, sepse të penetrosh në tregun Amerikan, ndonëse duke shumë e letë, sepse është një treg gjigant. No. Kër vjen puna për disa standarte bazë, prodhimet tona që është një të bujësore, apo industriale, do duhet që tjenë më të kontroluara. Muam duhet që biznesi privat shqiptar me gjithë hapat gjigande të pakrasushme që ka bërë me 30 vjetë për pare se vjen nga non eksistenca, ka një shprejnë të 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 për të njohur të regjet, për qa mundësira shka, sepse jam i sigur që në Amerikë, që fardoj që të prodhëm neve, që nga shere bela dhe qaj, që shka shqitet. Diplomati Bimo ka komentuar dhe ndërtimin e bazës aerore në Kutësov, e cila pritet të përurohet në muaj në ardhshëm, e njoftuar kjo nga zyrtari i lartë Amerikan gjatë vizitës në vendin tonë. Pa tjetër që në ndimon për të rritur sigurin, jam dakor që në ndimon për të rritur sigurin e vendit, sepse kemi një element sigurin më shumë, dhe sidomos unë pesoj for që në ndihmon për të fuqizuar kapacitetet tona mbrojtës, si organizative, ashtu teknike, ushtarake, logistike, etc. Et, et. Pra është një stad tjetër në interoperabilitetin e Shqipëris me, me NATO. Sa i takon marveshjes për emigrantët me Italin, bi më thot për skantë vë, se edhe pse është një tem sensitive, zduhet të arojmë dhe aspektin human, për shkaktë të ndjeshmëri se eksodit Shqiptar.